pas me. Bravo! Dhe sapet gjithsi. Reç biberi. E si mund ta bënim ne fushatën Kukës pa Aliun, pa Granitin, pa Anilën? Si mund ta bënim ne fushatën Tropoj të jashtëzakonshme pa Altinin, pa Egzonin, pa Sonilën? E shumë emra tjerë, një skuadër e mrekullueshme, e cila foli me rezultat, e cila foli me gjuhën e votës, e cila nxiti një opinion të përgjithshëm publik për të vazhduar punën. Bravo! Për të vazhduar punën në ndryshimin e Kukësit, për ndryshimin e Tropojës. Më lejoni me kënaqësinë më të madhe t'i jap këtu në godinën e Partisë Socialiste për herë të parë fituesit të Bashkisë Tropojës Reç Biberi. Përshëndetje, jam shumë i gëzuar që jam sot këtu, që të falenderoj banorët e mi të Tropojës për vlerësimin që mban, me vlerësun punën dhe t'i garantoj ata se për sa kemi bërë, i garantoj që do bëjmë shumë më shumë të 4 vite në shërbim të qytetarëve të Tropojës. Duhet t'i falenderoj për një proces zgjedhor, për një fushat të kulturuar, të emancipuar, dhe ne kem kaluar jashtëzakonisht mirë pa asnjë vërejtje në Tropoj. Kështu që falenderoj banorët e mi të gjitha zonave për mrekullitë, për respektin që mban. Unë do flas shumë shkurt, sepse vitet që vinë do më fol puna, do më fol shteta e qeverisë. Dhe premtimet, komunikimet, hallet, problemet që gjatë muajit të kaluar, unë i kam kontaktu të gjithë, ju them se gjitha ato kërkesa që ata kanë dhe i kanë patur në 30 vite në mandatin tim të arshëm dhe realizohen të gjitha me mbështetjen e qeverisë shqiptare. Ju përgëzoj, banorët e mi, shofshit të nderuar, ju patra me jetë dhe falënderoj një njëherë për mbështetjen që ka bë Malësia Gjakovës e më ka vlerësuar për punën. Zoti ju ruaj gjithë. Tani dua që vetë bëj prezantimin e shoku tim, po që nuk është vetëm shoku im, po është i të gjithë kuksianëve, pa dallime bindjesh politike, i cili me punën e tij, me atë që ai realizoi, ja bëri fushatën Partisë Socialiste më të lehtë, duke e kthyer, atë nga në promotorin numër 1 të fitores son në Kukës, Safet Gjicin. Për shëndet e gjithëve, në ratë parë du të falenderoj gjithë banorët e Kukësit, Kukësi Rozë tashmë, e në fakt e vjen vetëm nga puna që kemi bërë për 4 vite. Besimi madhë që është dhënë tashmë, dhe jo pak, po 2036 vota, një diferencë e jo vota në firë, vota në Kukës, dhe tashmë ne Kukësin dhe Kukësianët i kemi futur një rrugë tjetër, një rrugë zhvillimi të pandalshëm. Bravo! Të gjitha ato projekte zhvillimore për cilët ne kemi folë gjatë këti muaj në fushat, absolutisht në 100% do realizohen për mandatin e dytë në kryet Bashkisë Kukësit, dhe unë falenderoj gjithë bashkëpunëtorët e mi,
skuadrën, cila ka qenë absolutisht me mira. Falenderoj shumë, drejtuesi politik Qarkut, zotin Pandeli Majku, që ka nejt krah nesh në çdo cep të territorit bashkisë Kuksit, ku kemi takuar shumë banorët e Kuksit dhe kemi diskutuar gjithë problematikat dhe hallat që kanë pas. Falenderoj shumë të gjithë ata që në fakt për herë të parë na bashkohen në këtë fitore të madhe, për cilën i kishin lënë rrugë krau tjetër dhe tashmë ne jemi shumicë në Kukës dhe ftoj të gjithë demokratët që e shohin veten të vetmuar, të afrohen dera jonë është të hapur. Ne kemi treguar që u shërbejmë gjithë një lloj. Kështu do vazhdojmë edhe për këtë mandat dytë. Kështu që forca Kuksi për zhvillimin e Kuksit dhe kuksianëve. Falenderoj shumë emigrantët. Emigrantët në Londër, Birmingham dhe gjithë Europën që erdhën edhe na mbështetën në fakt me votë e pikrisht për ta vazhduar zhvillimin e Kuksit ashtu siç kemi bërë deri tani. Por tashmë kemi mbështetjen edhe të emigrantëve që janë jashtë Kuksit. Faleminderit të gjithëve, faleminderit skuadrës Partisë Socialiste të Kuksit. Faleminderit për të gjitha mbështetjet që na bën për mandatin e dytë. Rrofshin kuksianët kudo që jetojnë. Faleminderit shumë.